Në përpjekje për të inkurajuar qytetarët që të heqin dorën nga vetura në favor të transportit publik, Amsterdami ka ofruar një mundësi ideale për vendasit e saj. Qyteti holandez ka lansuar një biletë reditore që kushton vetëm 1 euro. Gjatë gjithë muajve të verës, ata që jetojnë dhe punojnë në Amsterdam do të jenë në gjendje të udhtojnë me tramvaj, autobus dhe metro gjatë një periudhe 24 orëshe për vetëm 1 euro. Çmimi i biletës për Amsterdam ishte 8.5 euro, ndërsa deri më 1 shtator secili person që jeton aty do të mund të udhtojë me vetëm 1 euro.